do të mjaftonte një kronik në televizionin Ora News për urën me shkallë të fierit, që tregonte bashkia për ta rregulluar, por mbetjet e hedhura nga banorët e bizneset Arëslumit Gjanic, si dhe ato që pronë ujrat në ditën e përmbytjes, janë ende aty. Meturinat nuk janë të sopme, meturinat janë të mbartura dhe as kanë për të rregulluar. As diskutohet fare bllokimi prandaj bëhet diksa që del Gjanica, hedh meturina, hedh inertë, hedh gjëra pronatën atë, bëj edhe pritati me murin me gjëra njëra, ti pse nuk e di bashkia. Bashkia duhet i largoj. Kush është kryesoria për këtë rreth, për këtë qark? Bashkia kryesisht. Po duhet të largohen se s'bën jo aty po edhe te dera pallatit. Shpunuar asnjëherë dhe s'ka për të punuar. Duhet të largoheshin. Edhe kanë munguar shumë. Gjithë kjo posaçi qyteti. Ja shtetit është më mirë fshati sesa këtu fieri. Më vjen shumë keq për bashkin. Është dhe kryetari i rim duket ai. Nuk ka bërë punë për mua. S'ka bërë punë, shumë pis. Ndërkohë banorët presin që situata me mbetjet të rregullohet njësoj si ajo me urën. Papunësinë e lartë e Elbasanit e ka pranuar edhe kryeministri Edi Rama, duke renditur si qarkun e tretë në Shqipëri për nivel papunësie. Aktualisht në rrethin e Elbasanit, me zyrën e punësimit janë të regjistruar si të papunë 11.367 persona, ndërsa si qark numërohen 16.970 persona të papunë. Jashtë kameras, drejtori i zyrës së punës Ardi Dimeri thotë se personat mbi 45 vjeç janë ata që kanë më shumë kërkesa për punë, ndërsa shton se marrëdhënia me biznesin privat është mjaftë mirë dhe si rezultat për 9 muajt e fundit janë punësuar 883 persona. Në vitin 2015, konkretisht, këtë 9 muajor, janë regjistruar si të papunë 3080 persona e përkthyer 35% e tyre. Në komunën Nxart të Sarandës ka filluar sezoni vjeljes së mandarinave ku qindra punëtorë janë angazhuar për të grumbulluar prodhimin e këtij viti. Prodhimi është cilësor, edhe rendimentet janë të pritshme. Me shërbimet që janë krijer dhe me të gjitha procedurat që janë bërë, kemi një rendiment shumë të mirë dhe themi që edhe viti do të jetë i mbarë. Ne ndihemi të kënaqur, prodhim ka plot nga viti në vit më shumë, punojmë burre grua, jemi me familje, të kënaqur me pronarët, të kënaqur me njerëzit. Shumë mirë, jam i kënaqur se punoj këtuja, edhe po punoj nuk kemi ngjerë asnjë ditë pa punë. Një nga fermerët më të vjetër të zonës, ish kryetari i komunës Zar Dimitër Kote, thotë se mbështetjet edhe nga qeveria kanë qenë me disa mjete që kemi fituar me projektet e impardit. Këtë vit sasia e prodhimit të mandarinave në Zar do të jetë disa herë më e lartë se ajo e vitit kaluar.